Në 29 nëntor, komunistët marrin pushtetin dhe Enver Hoxha bëhet, le të themi, njeriu i fuqishëm i Shqipërisë. Kemi një marrëdhënie të tij me Jugosllavët. Në fakt, po ta lexosh midis rreshave është një marrëdhënie dashuri urrejtje. Jugoslavët tentojnë të arrëzojnë, të vendosin njeriun e tyre, Koçizozën, bashkë me grupin e Maqedonasve që ishin pjesë e lëvizjes. Jo, nuk ishte vetëm grupi Maqedonës, ishin shiko se u bë plenumi i Beratit, mos harrojmë në prag të çlirimit të plot të vendit, në tetor 44 u bë plenumi i Beratit, i cili u kërkua me ngulm nga Jugoslavët. Jugoslavët kishin hequr Miladin Popovicin, mos harrojmë. Ky tjetri kishte ikur më herët, i cili ishte dashamirës dhe kishte përqafuar plotësisht. Ishte vërtet, ishte malazez, edhe nuk dihet origjina e tij tani të themi, por malazez, no, edhe një popull shumë afër nesh, ishte komunist, e thot vetë Mugosha, i cili nuk shkonte fort mirë me Miladinin, por e pranoi që një njeri sinqer dhe komunist internacionalist, domethënë ai në Shqipëri ishte, domethënë luftonte edhe për të vrarë si gjithë shqiptarët, dhe ky pranoi çështjen e bashkimit të Kosovës me Shqipërinë, e bëri çështjen e tij bashkë me Enver Hoxhën. Dhe në Prag thashtë andaj nga vera e vitit 44, Tito e tërheq, i çon një letër, i thotë i ke rënë pozitat e nacionalizmit shqiptar dhe e heq nga Shqipëria dhe sjell Benimir Stojniçin. Stojniçi më agresiv. Kapi të gjithë ta drejtuesit, po them që ka Seyfullah Mendishova, Liri Gega e të tjerë, Nako Spiron e të gjithë, dhe u organizua mbledhja e Beratit, e plenumi i Beratit. Dhe plenumi e Beratit ishte konceptuar një sulm direkt mbi Enver Hoxhën. Dhe dihet ajo që ishte programuar që të hiqej Enver Hoxha. Kritika jo marrëdhëniet me Ballin, marrëdhënie me intelektualët, marrëdhëniet me ekstremizëm, e të tjera. Mirë po, Enveri ishte politikan që se hante Qenieshkopin. E la mbledhjen përgjysëm, nuk u mor vendimi, sepse duhej shkuar në Tiranë, i shliruar Tirana, tani populli priste, kështu që u la përgjysëm kjo. Dhe kjo ka qenë, domethënë, të cilën ai e ka pasur dhe në 46-ën e Enverit, 2 vjet mas çlirimit, në kulmin e marrëdhënieve me Jugoslavinë, shtroi në byro politike tezat kundër plenumit Beratit. Pas pak do shkonte në Jugosllavi për të firmosur traktatin e miqësisë. Në folloktueshme tjetër. Mirë po bëri në fillim këtë mbledhjen për rishikimin e tezave plenumit Beratit dhe ku dënonte ashpër ndërhyrjen jugoslave në plenumin e Beratit. Dhe e besoni që të gjithë anëtarët e byros e votuan kundër. Të gjithë. Nuk që puna vetëm e Koçizozës, edhe Nako Spiros. Ky ishte një frymë jugoslave. Ishte një frymë, domethënë jugoslave, dikush e kish përdroj, dikush ndoshta ishte edhe komprometuar shumë me këto lidhje. Fakti është që Enveri i mblodhi ato, i futi dhe ridolën në 48-ën pasaj, kur me jugoslavët u prishën përfundimisht. Por, edhe kur shkoi në 46-ën, në Beograd, që priti Tito këtu ku e kemi ne, ka një dokument të Komitetit Qendror të Partisë Komuniste të Bashkimit Sovjetik, që janë botuar, ato edhe në Shqip janë botuar, ku ambasadori sovjetik në Beograd pyet ambasadorin jugoslav në Tiranë, që shoqëronte Enverin, siç është rregulli, ambasadori shoqëron kryeministat, presidentët kur vizitojnë vendin e tij, i vendit përkatës. Dhe e pyet, i thotë, si shkoi takimi i Titos me Enverin, i thotë. Dhe ky i thotë, ambasadori ka shumë keq, i thotë. Si shumë keq? Po tha, sepse Enver Hoxha sa zbriti nga shkallët e avionit, i kërkoi Titos në mënyrë të papërshtatshme
Kosovën si mas fjalës së dhënë. Dhe Tito ju përgjegja që nuk janë kushtet se kemi problem me nacionalizmin sërb, e kështu do të presim dhe ca, por i ka shtruar realisht me forcë në 46-ën, e thonë dokumenta. E thot Enveri se beson kusht, me thënë drejtët në asneve nuk e besonim shumë gjëra, edhe në njerë dhe nuk thot e fshe dhe na i të vërtet, ta themi ne si historian që e shojmë. Por ka gjëra që janë reale, dhe kjo për shembull kur ta thot ai tjetri, ambasadori huaj sigurisht është dhe marrëveshja, ai kishte me vete Nakuspiron, sepse ai qëndroi 2-3 ditë në shkrovja të traktatin e miqësisë dhe iku. Ndërkohë Naku qëndroi për të kaluar në detajet e problemet ekonomike të traktatit e tjera dhe ndë një 3 muaj Naku. Dhe ambasadori sovjetik prap në Beograd e kap Nakon dhe i thotë, nuk po e nënshkruar ti traktatin si është problemi, i thotë pjesën ekonomike. Unë gati jam thotë, po s'më le Enveri nga Tirana. Kjo dhe mas disa muajsh, Enveri për t'i shpëtuar, si thuash, asaj darës, që ishte forcuar vërtet dara jugoslave ndaj udhëheqjes shqiptare, në shkuar një traktat me një vend tjetër, me Bullgarin, që Bullgaria me Jugoslavinë nuk ishin fort marrëdhënie të mira, me Dimitrovin në shkruan traktat të miqësie, gjë që e la shumë të pakënaqur Titon, i cili nuk mungoi. Po edhe në mënyrë e nxori nga suaza e Jugosllavisë po e shikonin Shqipërinë. Kështu që puna pasaj dalin, do më thënë, takimet që ka patur Enveri me Stalinin. Realisht, Stalini e shikonte Shqipërinë si një shtet në vete, apo e shikonte gjithmonë si Stalini si një satelit Jugoslav? Duke lexuar për Miladin Popovicin, thash, këtë Gjilasin, kujtimet e tij, ai e nxjerr Stalini njëri shumë të zgjuar, shumë dinak, provokator, provokues. Madje thotë edhe për çështjen e Shqipërisë më futi në Gratsk, thotë. Në 48-ën, në janar 48-s, pa u prishur akoma Jugoslavia me Stalinin, Stalini e thiri posaçërisht këtë Gjilasin për problemin e Shqipërisë. Edhe i thotë të shpregon Gjilasi vetë. Mëre me atë Shqipërinë si përshkoni? Mirë, shumë mirë. Po pse nuk e gëlltisni, thotë. Pse nuk e gëlltisni? Unë u stepa, tha që po jo shoku Stalin, i tha që jo ta shu të aneksojmë. Ndërkohë Molotovi që ishte me fytyrë të ngurtë, ai të akull, të nuk dinte të qeshte Molotovi. Po, i tha, aneksimi gëlltitje është, i tha. Dhe ty e kuptova, tha që ishte kurte, pse se gëlltisti. Pasaj, i thot dhe tjetërën, në një takim, se për një takim të dytë, pasaj ku erdhe dhe bulgarët, se ishin dhe problemet me Bullgarin. Titua, po lëvistet krijonte një federat me Bullgarin dhe me Shqipërinë, që ishte një projekt i Ministrisë Jashtme Britanike që në vitin 1940 për të krijuar një federat Jugosllavi, Greqi edhe jo Bullgari, Jugosllavi, Greqi dhe Shqipëri. Këtë iden e federatës, Enveri që gjatë luftës e ka kundërshtuar fort, thonë të gjithë dhe britanikët, sepse erdhi ai i dërguari i Komitetit Qendror të Partisë Komuniste Jugoslave, Vukmanović Tempo, i cili erdhi për këtë qëllim, për krijuar një shtab të përbashkët, me Shqipërinë, me Bullgarinë, me Jugosllavinë, një shtab të përbashkët ballkanik, i cili të pasaj do paraprinte dhe krimin e një federate. Në fakt, Bullgaria nuk ishte në lëvizje. Dhe Stalini ka qenë kundër kësaj, po kundër kësaj ka qenë Enveri që në kryet herës, dhe aty në takimin me Gjilasin dhe me Dimitrovin, Stalini i bie Dimitrovit, se Dimitrovi kishte rënë, duket ishte plakur në atë kohë, nuk e thot dhe Gjilasi, nuk ishte më i gjyqit famshëm të Reichstagut, dhe e kritikon shumë ashpër Dimitrovin. Pastaj i kthehet dhe këtij, thot, po juve, thot,
çfarë doni me ata dy divizione që doni të dërgoni në Shqipëri? Që mankohen. Domethënë ajo pse se Gulltisni ka qenë provokim për të parë çfarë mendje kishin ata. E thot vetë Gjilasi, domethënë Ram tha, aty e pash tha që Stalini na kishte hedhur lakun, na kishte hedhur kështu thot fjalë për fjalë, e kupton, edhe po na tërhiqte mbrapa. Megjithëse Gjilasi e pranon vetë që ajo dërgimi 2 divizioneve ishte gabimi jon. Mirë, po Stalini nxjerr aty që ishte informuar nga Enveri më përpara për këtë punë, domethënë që ekzistonte një linjë direkte dhe këtu ka një lëvizje, si thua, po themi politikisht korrekte dhe zgjuar, themi Enverit që nuk e kishte Jugoslavinë. Ikte lakut Jugoslav. Natyrisht Enveri ka qenë në njerë thonë që ka qenë jo sërbe, filo-sërbe, edhe kush e thonë për shembull. E thonë këta, edhe këta shumë. Ish ministri i brendshëm i Italisë, i qeverisë kuislinge Tiranës, Kolbi Mirahe, i cili thotë, sërbët me sërbët, dhe kjo shkoj bëri marrëveshje me çetnikët. Shkoj bëri marrëveshje me çetnikët të reakcionit që inshallah vini ju në pushtet, se ne do ju lëshojmë, madje marrëveshja kishte do kemi marrëdhënie të privilegjuara, do kemi taksa, do kemi dogana, do i kemi të përbashkëta, me fjalë Republike Shtati Jugosllav. E kaloi dhe traktatin e Nagospiros. Dhe pasaj vjen prisha me Jugosllavinë në 48-ën dhe lidhja ngushtë me Rusinë. Ka një profesor, një lëvizje të Enver Hoxhës, me dhe cilën mund të thuhet që më tepër luftonte për pushtet personal se sa për një udhëheqës që luftonte për ABD-un, për vendin. Jo. E identifikonte që luftonte për pushtet, padyshim që luftonte për pushtet. Dhe duhet ditur në psikologjinë e diktatorëve, jo më ai që u bë diktator 40 vjet, por ne kemi këta të rinj që mas 2-3 vjetësh në pushtet, edhe fillojnë ju pëlqen vetja dhe nuk kanë besim te të tjerët. Nuk kanë besim te të tjerë dhe ky është problemi, domethënë. Dhe këtu vin, do të thosha, edhe gabime që gjykimin tim, po kanë gjykuar të tjerët para meje, gabimet e Enverit kanë qenë edhe me që ke fotografin me Stalinin këtu, ja ka thënë Stalini, e ka paralajmëruar për 3 gjëra për cilat Enveri po nxitonte shumë. Në 47-ën, kur shkon Enveri, te ajo parada e famshme që ka dhe fotografinë e pret Stalini, me një delegacion të fryrë, të themi, të gjithë të byros politike, edhe proces verbali i fjalimit është i botuar, e ke edhe në Shqip është përkthyer, edhe i thot, gjë e parë Stalini i thot, të lutem i thot, më prezantojnë qik me këta shokët, sikur se kish parë listën Stalini më përpara, me shokët e byros. Edhe fillon Koçi Xhoxhe, Kristo Themelko, Konushi, nuk e di kush qenë, domethënë ishin 7 vet delegacion me kështu. Dalë, më fali, tha, qa përbërje fetare ka populli shqiptare, pyet Stalini. Enveri sikur e nuhati, tha, 70% janë musliman, tha, 20% ortodoks të krishterë dhe 10% katolik. Po miri, tha Stalini, po. Enver duhet edhe në byro duhet paraqitur kjo përbërje, tha. Në parti duhet paraqitur kjo, se populli shef. Kjo e para. E dyta, për problemet e luftës klasave, që them edhe unë që e ka shkelur Enveri padyshim dhe këtu. Filloj të raportoj Enveri që ne tani kemi quar nxënësit tanë, studentët tanë në për demokracit, në Bashkimin Sovjetik, demokracit e tjera popullore, të cilët shumë shpejt do kthehen dhe do zvendësojmë me ta, do heqim ata që kemi të rashguar. Burokratë e vjetër, borgjez, e kupton edhe do ashtu. Edhe Stalin shikoi, thot, ata të vjetrit, tha, vërtet, tha, nuk janë komunistë si ne, tha, por ta janë patriot, tha. Ata do ikin kur të mbushin moshën, tha, kur të ikin, nuk ka pse të nxitosh në këtë punë. Mësimi 2. I treti me ekonominë.
kryesisht me bujqin. Se filloi Enveri natyrisht tregoi që përparimet që kishin filluar dhe projekti për të kaluar dhe ne në krijimin e kolkozeve. Kooperativave. Edhe këtu e tha Salin, shikoj, tha, ty jo jeni vend i vogël, vend i varfër, thot. Në punën e kolkozeve kemi bërë gabime ne të mëdha, sa nuk thuani, tha. Kështu që jo mos bëni gabimet që kemi bërë ne. Prandaj tha, esni me nga dalë, mos unë citoni. Këto 3 gjëra, po them janë 3 nga problemet në të cilat Enveri eci nxitimthi. Në luftë e klasave pa dyshim që ke një në kushtet kur në fundit. Do shta kundërshtarë politike luftës dytë botërore edhe mund të mirë kuptohet. Jo, ajo s'vjen dyshim gjanëm, sepse gjyqi kundër i 45-ës, kundër ish Quisling-ve, janë dhe dokumentat, janë dhe raportet e anglo-amerikanëve që gjyqi, pavarësisht se gjyqtarët ishin pa shkolle, ishin kështu, po gjyqi që korrekt edhe për atë ston gjë. Problemi është më vonë pasaj. Për të mos thënë, kur kaloj mazite e 70 edhe ketë vetët. Të gjitha këto janë gjëra që duhen thelluar në kuptimin e studimit, se ne nuk dim akoma gjithë shka, se dhe këta kolegët që merren me këtë periudhë, me thënë të drejtën, në njerë dhe ata pajtojnë me këtë opinionin fare e si përfaqshëm, që ka qenë diktator, ka qenë kriminal, edhe nuk ka një studim, po tani janë bërë sa fraksionuar. 20 vjetë që ka vdekur, tamam 20 vjetë. 20 vjetë që ka vdekur dhe 15 dokumente janë hapur dhe caq të vërteta dhe duen thënë.